Tubimet e shumëta që kanë ndodhur gjatë fushatës së duke mos respektuar masat anti-Covid shihen si rrezik për shpërthimin e virusit COVID-19 në vendin tonë, nga njohësit e kësaj fushe. Prandaj apelohet që qytetarët të vaksinohen për të mbrojtur nga ky virus. Ndërkohë sot, 4 persona kanë rezultuar pozitiv me koronavirus në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 8 pacientë. Numri aktual i rasteve aktive është 424. Pas raportimeve për shpërthimin e koronavirusit në përvende të ndryshme të botës, një gjë e tillë mund të ndodha edhe në vendin tonë, kështu thonë njohësit e kësaj fushe. Janë dy gjindet ose ndodhte një situatë, një krizë ose në një pasiguri, në kuptimin që mendoj Delta COVID-19, po edhe Delta mendoj Delta plus COVID-19, masi që veç është në vendin tonë e praneshëm, mund të reflektoj në kuptimin e rritjes e infekcioneve në nivel të vendit, pra fal edhe masave të cilat fare, ose shumë pak, ose fare nuk ishin mendoj të respektuara, mendoj është edhe e çuditshme se si instituti kombëtar nuk reagon ndaj këtyre masave të nuk të cilat nuk respektuar. Si pas infektologut Ramadani, përqindja vaksinimit në vendin tonë nuk është e knashme dhe për këtë duhet të respektohen masat. Prandaj, qytetarët duhet të drejtohen qendrave të vaksinimit, sepse kjo është mënyra e vetme për të mbrojtur nga virusi COVID-19. Kriza COVID-19 është në vendin tonë, mendoj për rreth vendit tonë, është në regionet e Ballkanit, është edhe në ato vendet ku imuniteti ose imunizimi është tepër i lartë, për shembull edhe në Danimark, e cila ka një shkallë të lartë të imunizimit të qytetarëve, mbi 83%, kurse ato grupet me rrezik edhe mbi 90% është duke u përballë me një val të re të pandemisë COVID-Delta. Infektologu Ramadani këshillon që edhe numri testimeve duhet të jetë më i madh se tani.